Nga Love Island direkt në zgjova më cenë. Çfarë? Si dëgjoj, s'm ke parti mu te Love Island, ai mora çupat në çaj. Kë dashurove ti aty? Me kë u lidhe ti? Nuk e sti. Kë futen në shërbim? Ai kishin ato të tyre ata. Ai kishin tek ajo foleja e dashurisë. Po tash çiftet rinin ishin ata. Çfarë do bëni? Atëre, pyetje më konkrete ju lutem, a u bë puçi puçi aty apo s'u bë fare? Po tani, puçi puçi tani normalisht ata e pranuan edhe vet, nuk kanë asgjë. E pranuan. Puçi puçi po flasim. Kush, kush? Kush tani unë afut në shëndet. Jo, po s'po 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 në të vërtetë do të themi. Ne pa pun djalë. Po këta finalistët një? Këti, ju kështë vaj 3 muaj aty. Po muqi, muqi. Kishte vaj 3 muaj, si kishte ju, më pëlqeu kjo fjalia. Kishte vaj 3 muaj edhe? Kishte vaj 3 muaj, ishin ndërë ato, në emocione. Emocione, po. Kishte shkuar. Kamera, ndej kamera, këti, ku do shumë. Ku do shumë, këshu e dhe, e gjithin vend.